që me lehtësimin e kushteve për të hyrë në vendet e BE-s, fluksi ka qenë në rritje, krahasimisht edhe me 2019-ën, ku ka qenë dhe një vit relativisht me shumë fluks. Vetëm për në komisariatin e Rinasit, nga data një korrik ka një rritje prej 100.000 personash, por kjo jo vetëm në këtë komisariat, por në të gjitha pikat e kalimit kufitar, ka një fluks të shtuar. Kryesisht është për arsye turizmi dhe pjesa tjetër pastaj janë për arsye pune apo arsye të ndryshme të tyre që duan të hynë në Shqipëri. Nga ana jonë janë marrë gjitha masat dhe është përgatitur plani masave i detajuar për secilën drejtori vendore të kufirit dhe migracionit, ashtu siç edhe për çdo komisariat të policisë kufitare, ku janë bërë të qarta të gjitha detyrat funksionale që ka çdo punonjës policie i kufirit dhe imigracionit, ku përveç kontrollit të personave të cilët kalojnë apo lehtësimin e procedurave për secilin shtetas i cili hyn apo del në Republikën e Shqipërisë, është edhe parandalimi i krimeve ndërkufitare. Dhe për këtë periudhë që po flasim, kemi dhe një rritje të goditjes për sa i përket krimeve ndërkufitare, kjo duke filluar që nga personat në kërkim të kapur në gjitha pikat e kalimit kufitar, cilët kanë qenë kërkim ndërkombëtar apo kombëtar, goditja e rasteve me lëndë narkotike, për cilët kanë qenë në hyrje apo në dalje në pikat e kalimit kufitar, apo përdorimi dokumentave të falsifikuara në pikat e kalimit kufitar. Janë marrë masat nga ana jonë që të jetë një kontroll sa më i sakt, sa më i rrept i kufirit gjelbër, gjithashtu edhe të ketë një kontroll sa më rigoroz në kufirin blu, kufirin detar. Gjithashtu patrullat cilët janë në funksionalitet 24/7 në kufirin detar, bëjnë gjithashtu edhe le të themi kujdesjen për pjesën e pushuesve, duke marrë masa që të krijojnë kushte sa më komode që të kenë një pushim sa më të qetë në Republikën e Shqipërisë. Policia kufitare merr dhe masat administrative për cilin do që nga ata shtetës që kanë mjete lundruese apo mjete argëtuese ku futen motorat e ujit, që ata të zbatojnë çdo lloj procedure standarde që është e përcaktuar. Ne kemi bërë të mundur që në fillimin e sezonit turistik të shpërndajmë shtetasve shqiptarë dhe atyre të huaj që në pikat e kalimit kufitar kur hyjnë, të shpërndajmë detyrimet që ka secili nga shtetasit, gjithashtu edhe ato të drejta që ata kanë kur hyjnë Republikën e Shqipërisë si pushues. Për krimet ndërkufitare dhe krimet dhe jo ndërkufitare, gjithë policia e shtetit kanë një plan për bashkët masash, secili prej departamenteve në bazë të detyrave funksionale që ka marrë detyrimet dhe është i detyruar të zbatojë ato detyrime. Kështu që ne kemi një bashkëpunim shumë të mirë, qoftë në shkëmbim në informacionit në kohë reale, po qoftë edhe në goditjen e rasteve të cilët i kemi pasur në këto ditë në disa prej pikave kryesore të hyrjes për në Republikën e Shqipërisë. Janë edhe task force-at të cilat tashmë janë të miratuara, janë të ngritura, janë funksionale 24/7. Kështu që të gjithë jemi të angazhuar për sa i përket këtyre lloj krimeve, jo vetëm në fushën e trafikimit të lëndëve narkotike, por edhe në krimet e tjera që mund të mundohet nga element keqbërës apo persona me precedent kriminal për të kryer në Republikën e Shqipërisë apo në kufirin e Republikës së Shqipërisë. Unë garantoj gjithë shtetasit, në emër të policisë shtetit dhe policisë kufitare, që ne po bëjmë maksimumin që të godasim çfarëdo lloj krimi ndërkufitar apo më tej që mund të konstatohet. Me homologët kryesisht me shtetet që ne kufizohemi, me shtetet që ne kemi kufit, me këto shtete ne kemi filluar që në fillim të sezonit kemi filluar të shtojmë patrullimet e përbashkëta në kufirin e gjelbër, në kufirin blu tashmë në funksion të operacionit Frontexit janë të atashuar edhe dy mjete fluturuese, të cilat patrullojnë edhe ato me orar të përcaktuar me policinë e shtetit, dhe për këtë themi që është një situatë më e monitorueshme, duke qenë se edhe kolegët e Frontexit, edhe kolegët e vendeve me të cilët kufizohemi, jemi të gjithë bashkë dhe punojmë për të njëjtin qëllim. Policia kufitare bashkë me policinë e rendit kanë organizuar shumë raste këtë vit që ka pas përpushues të ndryshëm, të cilët kanë rrezikuar të mbyten, por edhe në turizmin malor, le të themi, që kanë ngjecur në zona të cilët kanë qenë jashtë parashikimit tyre, që ne kemi bërë operacione dhe i kemi shpëtuar. Duhet të jemi bashkë që të marrim përsipër dhe të drejtat dhe detyrimet e gjithë secilit për një sezon turistik shumë të qetë edhe një sezon turistik, le të themi, sa më frytëdhënës për Shqipërinë.